Lejë pëndërshëm nga mësimet që muren të miren, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yanfa'u hadharu min al-qadar, s'ka mundësi rujqa dhe kujdesja jote që të hik nga kaderi dhe caktimi Allah. Qulin al-mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, thuaj o Muhammed, fliti ummetit tan dhe thuaj, la të binden nga vdekja që po hikni sot, fa innahu mulaqikum, do t'ju godet dhe do t'ju zën një dit. Sa shërëndësishme, ku sa shërëndësishme se cilën dit dhe vdesmi, a shërëndësishme se si vdesmi, thumë të radune ila alimil ghaibi wa shahade, pasaj do të rikëtheni të ka i që nuk i fshehat asni thën, fe ju ne bjuhkom bima kontom të amelun, dhe ju tregon Allahu azze o gjell, Allahu azze o gjell ju tregon parat që keni vepru. Leo të ndërshëm, tërmetët në rikujtojnë gjithashtu dhe i të në rinjaljes, qka do të merë njerju kur hik nga shtëpit e tiri me vetër, do të rinjallën ditën e kiametit, që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hufaten, oraten, gulla, do të rinjallën ka më zbathur, do të dali njerës ka më zbathur për Allah, do të dali njerës në lakuric, dhe risa Aisha tha ja Rasulullah, do të rinjallën njerësit, meshkuj dhe femlat të lakuric, tha pejgamberi Allahut, po ja Aisha, tha do të qiqoj një një qëtërin, tha oj Aisha, qërështja është më madhore se sa të shkon në menjë të shikon këtërkan. Që njëri dhe ditër e gjikimi do të thotë, nëfsi, nëfsi, më leni me qërshën time. Kone e dridhjes, cili është preokupu me të qërtë, cili është preokupu me të qërtë, zdo kush është preokupu me veqen e ti. Pra të Allahu azza wa jall, që thotë për jamiri Allahu, wa yunadil jabbar, Allahu azza wa jall thërët ditën e gjikimi dhe thot, limen il mulkul jau, kujti të takon sëndimi, kujti të takon qeverisja sot, a të regoni, kujti të takon, kon e shkatrimeve, kon e dridhe, limen il mulkul jau, kujti të takon sëndimi Allahu azza wa jall, pra ta të regoni më mdhehebiu, në vitin, diqen e throdhët e dija është një dridh toka në Damask, dhe ka vazhdu dridhja e tokës dior, dridhja e tokës dior, kush është aji cili melik, Allahu azza wa jall në i dridh disa sekonda, të kish vazhdu disa, ma shumë sekonda, do të duk do të shifsh misat shkupi në këtë ven, e jo ta lime lill mulkul jau, kujti ta konë sundimi o njëri, kujti ta konë adhurimi, kujti ta konë friga. Përka ta Allahu azze o gjell, ma shira Allahu azze o gjell me gjitha ta, ash absolute, leo të ndërshëm, Allahu azze o gjell, me këto dodhi, dëshiron që ta rinjall një loj të i badetit, që ka vdek në zemrë tona, kemi u prokopu më tepët, me i badetet e dukshme, kemi harru i badetet e fshehta, o bodijetul khau, friga Allahu azza wa jall i badet, që Allahu azza wa jall e rinjall në zemrat e gjalla, për atën dhe nuk nëse nuk ke frik dhe në këtë ras, këthej Allahu azza wa jall dhe thuaj, o sot i madh, më rinjall zemrën time, se vërtet zemra pas ka vdek, më rinjall zemrën time se zemra ka vdek, ja ashtu Allahu azza wa jall me këtë në kujton nimetët dhe begatit që Allah unë i dhëroj, sa të mira pas mi pas e pas mi dit, sa të qetë kemi fletë rahat, sa ishmi ata të cilët bojtëm në shtëpit tonë rahat, Allah unë i lëkundi pak tokën dhe kokën në jastikë se ne vuam, sa të mira Allah azze o gjell me ka dhonë, Allah azze o gjell me këtë tërmet në rikojton mirësit e ti dhe në tregonë mjaft o biri ademit s'kam, mjaft më ankeset o biri ademit, thuaj, elhamdulillah, Allahu azza wa jall dha nëse jeni, mirë njës falemderuas, do t'ishtoj begatit dhe të mirat e mija, nëse mohoni,
dashkimi Allahut azza wa jall është i madhë.